të i, i pagës minimali, me që në Kosovë atje figurën 170 euro, po edhim që është 130 për personat në 35 vjetë. Pytja e gjitha pytjeve. Mrena kësoj reformës e skemës sociale, a, a është uh, qështja e veteranve, ajo që manë fund shkëputët për i pagës minimali, nëse po si me ndoni të këtë, dhe që ka ndodhë me, me uh, përfitimet e veteranve? Shkëputja tashme ka ndodhë në vitin 2017. Në vitin 2017, Mm -hmm. Pra ka qenë një amandamentim i ligjit për veteranët aso kohë, dhe është njëni 18 nësë zga bëjt që ka kryu këtë lidhjen me pagë minimale, dhe nëse shikohet të amandamentimi i viti 2017, i cili ka kalun në vend aso kohë, bëhet fshiri ati njëni. Pra nuk e gzistan. Me të, duke pas parasysh që mund të ketë interpretimet të ndryshme, Dhe nuk e dit... se është shia i nëna, po thuni që pa asë një bazë ligjore që 5 vjetë veteranët kanë marë pensionë? Jo, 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 jo. tash, vendimi për 170 euro ka bazë ligjore, sa e vazhdojnë. Ligjit thëtë vazhdojnë si që ka qenë të kaluarë. Ok. Po tash ka disa që interpretojnë që kjo vazhdojnë si që ka qenë të kaluarë, në nënkuptën që vëlejnë edhe ndërlidhja me pagë minimali. Kështu që për të heqë gjithë dhe dilemë, ne imi siguru të eliminojmë pasigurit juridikje, pra për mes projekt ligjit që presim të kalej nesër, dhe të vazhdojmë tutje. Paga minimale do tjetë pagë minimale për një orë pune. Dhe këta dohet, pra, nuk duhet bëhet peng e politika dhe skema të tjera sociale që t'na nëndodhë, si që ka ndodhë dhe më tani, prapë që dhët vite nuk është prejkas, nuk është ndryshua dhe ja ku jemi në fund tabeles, dhe më thonë, kjo është rezultati. Mm -hmm. Normalisht, si që thate dhe ju, paga prej 264 euro, është vetëm fillimi ajo do duhet par të parashihe dhe të ndryshohe i vit pas viti në bazë edhe të parametra makroekonomik, pra mm -hmm. inflacionit, e, pa apo rritjes punësimit, zhvillimit ekonomik, pagës mesatare, pra ka shumë indikator shportës konsumatorit që kontribojnë në pagën minimale. Sure. Dhe kërë do tjetë hapi parë për më te përse 10 vite që ka qene pa dhe për herë parë pra do të bëtë një gjatë tjetë.